Nga një antropolog austriak dhe një producente historiane izraelite, e cila në një farë mënyrë është dashuruar gjithashtu me Shqiprinë, I ka dedikuar një ndër punimet e saj në produksionet e saj kodi shqiptarit. Kush ka pasur fatin mbrëm ose vëmendjen ta ndjek, është transmetuar në RTS 1HD, pikërisht dokumentari I regjisores edhe studiueses, Yael Katzir, mirëmëngjes, mirë se erdhe. Ne si ju kemi në studio. Ne do ndjekim një material që ka përgatitur gazetari ynë Klodian Froku, pikërisht për zonjën, fjalë për punimin e saj dhe për raportin që ajo ka me Shqipërinë dhe që më pas e ka materializuar në një produksion konkret. E ndjekim dhe më pas e kthehemi sërish në studio për ta pyetur më konkretisht rreth punës së saj. Yael Katzir, me profesion pedagoge, ka lindur në Tel Aviv. Pasioni I saj është për kërkime dhe studime, prandaj ajo vendosi të diplomohet për histori moderne dhe histori të përgjithshme në Universitetin Hebraik të Jeruzalemit. Më vonë ajo u transferua përkryesisht në Kaliforni për të vazhduar studimet e saj. Yael filloi karrierën e saj si pedagoge dhe producente e filmit dokumentar. Pas disa kohësh Yael do të emërohej si shef e qendrës audiovizuale dhe mediave në Izrael. Ajo filloi dhe bashkëpunoi me projekte kombëtare të televizionit me synimin për të prodhuar filma dhe programe që kanë lidhje me çështje të përgjithshme të komunitetit. Gjatë 12 viteve të drejtimit të programit, mbi 120 filma dokumentar u përfunduan dhe u shpërndan në stacionet televizive izraelite dhe kabllore në të gjithë vendin. Pavarësisht nga karriera e saj mësimore, Yael ka prodhuar dhe drejtuar mbi 20 filma dokumentar me metrazh të gjatë. Disa nga filmat e saj kanë një vështrim në shoqërinë e Izraelit. Disa filma shoqërojnë dhe analizojnë elementet e realitetit të diversitetit të izraelitëve, ndërsa filmat e tjerë janë të zhanrit personal. Filmat e Yael janë shfaqur në festivale të ndryshme në botë, duke u vlerësuar edhe me çmime. Përveç se ka xhiruar shumë filma, ajo ka udhëtuar edhe në shumë vende, një ndër to ka qenë edhe Shqipëria. Yael vjen me një dokumentar të jashtëzakonshëm, ku përmban dëshminë e një gruaje nga Izraeli që jeton në Shqipëri, vend nga I cili ruan kujtime të pashlyeshme. Ky dokumentar është një udhëtim falëndërues për vendin që mikpriti qindra hebrejt gjatë luftës. Këto dëshmi vijnë në dokumentarin me titull Kodi Shqiptar, të rrëfyer nga vetë ajo dhe personazhet që I sjellin ato si kujtime të asaj kohe. Nuk është çudi për një historiane që të ketë kuriozitetin thellohet në çështje të caktuara. Duam në fakt të dim nga Yael si e ka nisur këtë rrugtim për në Shqipëri dhe sa ka zgjatur deri në përfundimin e dokumentarit. Well, we started it 3 years ago. Ne filluam 3 ditë më parë. And he allowed me to come with her. But first I went to do research because this is how I come from a school and we were so emotional when we met the Albanian people because everyone was so happy to tell this story. Sepse të gjithë ishin të lumtur të thonin historinë e tyre. Albanians suffered a lot during the dictatorship. Kam vuajtur shumë gjatë periudhës së diktaturës. This is what made me decide that even if I will not have all the money, I will take a loan from the bank. I will not make a facelift, and I'm going to do it. Nuk do bëj një operacion plastik, po do të shkoj në Shqipëri. Ndërkohë, shqiptarët dhe izraelitët e brend kanë një marrëdhënie shumë veçantë në fakt sa I përket pikërisht një momenti të caktuar shumë të trisht për popullsinë hebre, që është pikërisht periudha e Holokaustit. Është ndër të paktat vende, ndoshta, ose nuk e di nëse guxoj të them, ndoshta I vetmi që në Europë, jo vetëm nuk internoi apo nuk bashkëpunoi për të internuar hebrejnë nëpër kampet e përqendrimit, por edhe duke riskuar shumë, I mbajtin në shtëpitë e tyre dhe I mbrojti në totalin e tyre që ndodheshin në Republikën Shqiptare. Njeheshit përpara me këtë fakt, apo u njohët në momentin që erdhët në Shqipëri? I didn't know everything before.
But when I started to nuk dija gjithçka më parë, por kur shkoja në vendet dhe i intervistoja njerëzit, mora vesh që Shqipëria ishte i vetmi vend që nuk zgjodhet i persekutonte, por në fakt ti merrte në shtëpitë tyre familjet hebreje. Pavarësisht se kush ishin këto familje nga vinin, shqiptarët i kanë strehuar. 50 million refugees on our globe. Ishin gjithsej 50 milion refugjat hebrenë të gjithë botën, dhe jo të gjithë i hapën dyert. Për të Shqipëria bëhet një shembull për të gjithë botën. Nuk është vetëm një marrëdhënie, vetëm kur flet për me një historiane në fakt lindin mira pyetje, po meqense jemi në tashmen edhe nga e shkuara duhet të marrim më të mirën. Si e shihni pikërisht këtë moment delikat që përmendët edhe vetë, çështjen e emigracionit në Shqipëri? Italia aktualisht është duke e kaluar një fazë shumë vështirë, duke ndjerë presionin e pjesës tjetër të Evropës. Nga ana tjetër kemi gjithmonë emigrantët që nuk rreshtin së unisuri. Well, I'll tell you the truth. I think that immigration is the most difficult experience for people. Të them të vërtetën, emigracioni është një nga eksperiencat më të vështira të njerëzve. Sepse ti shkëputesh nga shtëpia, nga gjuha, nga të gjithë pjesëtarët e familjes që të rrethon zakonisht. Dhe unë zemrën e kam, ja jap zemrën tim emigrantëve. Sepse ka shumë të tillë në botë. It is very difficult for them. And you know, and they are very talented and they come with professions. And still you can see a doctor who works in the supermarket and so on and so forth. And I think that people who do the immigration, they think more about their children and not about themselves. Po ndërkohë vendet pritse, a duhet ta shikojnë si një resurs pozitiv emigracionin? Rasti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës është rasti konkret se si një vend arriti të ngriheshe nga asgjëja dhe të krijonte një ëndër që i përket të gjithëve. Duket sikur sidomos Europa është shumë difidente ndaj emigrantëve që vinë. A mund të shikojnë emigrantët si një resurs i rëndësishëm për të zhvilluar? Don't want to talk about politics because when we start to talk about this question, this is completely political. I have my opinion. I told you what I think. Let's not use this encounter for criticizing this country or another country. I think that people should be human. And Albanians should be human. This is what is so important to them. Një pyetje tjetër, kuriozitet, është data 27 janar në të gjithë botën përmendet, përkujtohet si dita e memorjes. Është një datë në cilën rrëfehen ngjarje të së shkuarës të hebrejve në të gjitha sfumaturat e tyre, sidomos pjesës së Holokaustit. Jam kuriozit të di si përkujtohet ajo periudhe e gjerë historisë. I'm gonna try to translate it in English, por jam kurioze se si përjetohet kjo ditë në komunitetin hebrej, qoftë edhe në atë pjesë të komunitetit që jeton në Izrael. So how do you have the question? I don't understand what you are asking me. So what does the Israeli and the Jewish people during the 27th or during every other day in their families, how do they remember this part of this history? Now, the 27th is not such an important day in Israel because this data is international. Nuk është një datë shumë veçantë në Israel, sepse është diçka ndërkombëtare. Ne kemi një ditë ndryshme, dita e memorjes e Holokaustit. Po kjo është një lloj ne lindim me këtë lloj ndjesie që për të treguar historinë tonë. If you ask me a further question, in recent years, the younger people make something that is called memory in the living room.
Të rinj kanë krijuar një ditë tjetër, memoria, kujtimet, në një dhomë pritje, ku ato ftojnë njerëzit për të folur për filma dhe librat të cilët janë shkruar dhe krijuar për këtë ngjarje të veçantë, për këtë ngjarje të dimshme. E gjithë bota është pak e mërzitur me këto gjëra të tmerrshme që kanë ndodhur. Siç janë skeletet që vazhdimisht përfaqësohen. Sepse, siç e thatë edhe ju, Shqipëria gjithashtu ka pasur një periudhë therrët edhe tegër diktature, dhe ne e kemi patur pak më të vështirë, ndoshta vetëm këto vitet e fundit jemi rikthyer, sidomos për brezat e rinj, në mënyrë që dhe ata të vinë të njihen me të kaluarën e popullit shqiptar. E kemi pasur pak të vështirë të trajtojmë argumentat të së shkuarës. Prandaj isha kurioze të di si është trajtuar kjo pjesë të kaluarës në për familje, ditë pas dite. What I feel is that I was very lucky because I came really in the last moment. Unë isha shumë e fatit, se erdha në momentin e fundit. One guy who died 2 weeks ago. Gjithashtu intervistuam një djalë i cili vdiq vetëm para 2 javësh. Ai na tregoi historinë e tij kur ishte këtu një thjesht një fëmijë. Gjithashtu edhe një zonjë e cila edhe atë intervistuam dhe u shpëtua nga italianët. Shqiptarët kanë shpëtua 20.000 ushtarë italianë pas kapitullimit italisë. Gjithashtu ne intervistuam edhe gruan e këti ushtari. Edhe a i vdish, pranda ishte një moment shumë e veçan për mua, të isha pikërisht në momentin e duhur për ti marë intervista këture njerëzve, të cilat një fakt tjetër shumë interesant, fakt shumë i bukur, është që ju në Zallher gjetët shtëpin e familjes që strehoj familjen tuaj gjatë luftës. Apo jo? The house in Zallher. No, in Zallher she found the house, but the family was not there anymore. The family left the village. Mm-hmm. But she found here the son of the man who saved her. Vajsa gjeti të birin, familjes që strehoj. Me djalin e kësaj familje, ajo është shumë e lidhur tani, sepse bisedojnë edhe me telefon. Ato ndjenë që edhe kjo tradicion. Dokumentarin e keni quajtur Kodi i Shqiptarit. Nga ajo që studiuat, nga ajo që vu të re, nga ajo që preket, nga ajo që ndjet në atë rrugtim në Shqipëri. Kush është Kodi i Shqiptarit? The Albanian code to me is a special code of Kodi the Albanians, a moral code i veçantë shqiptarëve, që është kod moral. All areas of life, i cili përfshin të gjitha zonat e jetës. Po kur vjen puna te emigrimit, varet tek besa. You have to do it. Sa po ti japësh besën, duhet ta bësh. Nëse nuk e bën, atëherë do të jesh i ndëshkuar nga njerëzit që të rrethojnë, nga shoqëria. Also, there is another thing that if you give the besa, also your relatives have to abide by the besa. Të afërmit e tu duhet të jenë, duhet ta ndjekin, duhet ta mbajnë besën. Dhe në fakt, Yael shprehet në dokumentarin e saj për gjithë ata që nuk patën mundësi ta ndjekin mbrëmë, që besa duhet të ishte shpërndarë si kulturë në gjithë botën. Absolutely, absolutely. That's what we heard in the documentary last night. Këtë dëgjuam në dokumentar. Ndërkohë prodhimi, keni një prodhim të radhës dhe është ky prodhimi i fundit që dedikoni Shqipërisë, apo ndoshta mund të keni marrë një spunta për të realizuar diçka tjetër? Yes. Yeah, it's a bit difficult. Është pak e vështirë me... I'm a good soldier. I think that we have also to mention not only the refugees but also the Jewish community. Stuat të përmendin vetëm refugjatët, por edhe komunitetin hebre që ishte në Shqipëri. Ishte një komunitet i vogël, por të gjithë shpëtuan, edhe kjo ka një rëndësi të madhe, sepse gjetën një mbështetje nga shoqëria shqiptare. It's very meaningful. Today there is very little, very very small because in 91 most of them immigrated out of Albania, but shumica e tyre në thënë ishin nga Shqipëria, pa ato ndetën këtu dhe ishin të sigurt.
Një kuriozitet ndoshta të fundit, siç e tham edhe në hyrje, ju jeni, nuk e di nëse jeni në profesion historiane, pedagoge apo producente. Nuk e di cila nga dy pjesët ka përparësinë e saj. And there is also the plaque now that the Wallenberg Foundation installed in the Foundation Wallenberg residency. Albania is the only country, and they gave the title a house of life to all the countries. Po thoja, si ka lindur dëshira juaj për të rrëfyer histori? Duket sikur ju bëni një jetë të dyfisht që është shumë e bukur, pra nga njëra anë studioni historinë, nga ana tjetër e rrëfeni atë. Which one takes priority? I think they are equal. Mendoj se janë të dyja të barabarta, edhe janë të barabarta. Filmit edhe ka një mision historisë. Në jetën tuaj? Yes, I have a mission. Cili është? Which is it? My mission is to teach people mission that the example are the good ones, not the bad ones. Do të marrë shumë butë mirë dhe jo të këshin. Ne ndërkohë po shikojmë në sfond pikërisht pamje nga Fondacioni Ndërkombëtar Raoul Wallenberg ka ndërruar Shqipërinë me titullin Shtëpia e Jetës, që e përmendëm pak më parë, ndërkohë po shikojmë edhe pamjet sa e rëndësishme është për një shtet vogël si Shqipëria kjo lloj mirënjohje. I don't... How important is for a small country like Albania to receive this award? I don't get the question. Po, ndoshta kjo do të ishte në fakt përgjigja do të na takonte më shumë ne se sa Jaelit. Është knajsi e veçantë. I hope that it is meaningful. I really think that it should be something that children will be taught about, and you know, when they walk around the do të jetë shumë e rëndësishme, sidomos për të rinjtë që do ta shohin në park. Zonë dalin vetëm qend në park, por do shohin edhe fëmijët, që kjo është një çmim i rëndësishëm. Atëherë, për ta mbyllur, unë nuk e di nëse Jael do t'ja mbri që këtë një çerekor që ne shkëmbyem bisedën tonë ta transmetoj edhe në televizionin e Izraelit. Por nëse kjo do të ndodhë, do donim të dërgonim një përqafim shumë të madhë gjitha tyre që do të ndjekim bisedën. Dhe duam të falenderojmë veçanërisht që ishe këtë mëngjes me ne. We will try and do it. Thank you very much. Thank you, thank you. Edhe me këtë përqafim shqiptaro-izraelit, le ta mbyllim këtë pjesë tonën dhe t'ja kalojmë Zhakut me njëherë fjallën pas publicitetit. Kontributit shqiptarëve të thjeshtë.